Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzdiles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Keni zhurma ose fishkëllima në vesh, ja çfarë po ju paralajmëron trupi juaj. Ulëmtimet e fundit tregojnë se rreth 10% të rriturve kanë probleme zhurmë në vesh, ndërkohë që kjo dukuri është disi më e zakonshme tek moshat e vjetra dhe tek meshkujt. Tringëllima në vesh është një fenomen kur dëgjoni zë pa praninë e një stimuli të jashtëm zanor. Arsyet për këtë mund të jenë të ndryshme. Mund të ketë ndryshime në enët e gjakut të kokës, spazma të muskujve të veshit të mesëm, sëmundje në vetë të veshin, lëndime të kokës ose qafës, sklerozë të shumfisht, sëmundje infektive, por gjithashtu edhe përdorimi i ilaçeve të caktuara. Përveç kësaj, zhurma në vesh shfaqet edhe te njerëzit me presion të lartë të gjakut, si edhe te njerëzit me qarkullim të dobët të gjakut. Nëse zhurma ndodh për shkak të qarkullimit të dobët në vesh, duhet të eliminoni kafeinën, cigaren, alkoolin dhe gjithashtu të reduktoni marrjen e kripës. Ndonjëherë zhurma në vesh mund të jetë edhe si rezultat i dyllit të grumbulluar. Kur grumbullohet shumë, mundet ta irritojë daullën e veshit dhe të shkaktojë tringëllim në vesh. Nëse gumëzhima është e shpeshtë, ne ju këshillojmë që të vizitoni një mjek për të kontrolluar shëndetin tuaj. Gjithashtu, tringëllimat, fishkëllimat apo kumbimi në vesh shkaktohen nga një sëmundje e njohur si tinnitus. Kjo sëmundje prek rreth 10% të popullatës në botë. Zhurma krijohet gjithashtu në vesh, por dëgjohet vetëm nga personi i prekur. Ekspozimi ndaj zhurmës është i vazhdueshëm dhe shkakton gjithashtu ankth, nervozizëm, probleme me serioze të gjumit, madje dhe depresion të thellë. Shumë pacientë e kanë të vështirë të përqendrohen nga zhurma thumbuese konstante. Shkaktarët e tinnitusit ose tinnitit. Mjekët janë ende të paqartë mbi shkaktarët e saktë të tinnitusit. Megjithatë, ata kanë identifikuar ekspozimin e tepërt ndaj zhurmave si një prej shkaktarëve më të zakonshëm të sëmundjes. Sipas tyre, ekspozimi ndaj zhurmave të vazhdueshme më gjatë punës, dëgjimi i muzikës me volum të lartë, si të tjera këto, janë të rrezikshme për dëgjimin dhe për shëndetin tuaj të veshëve. Shkaktarët më pak të njohur të tinnitit. Dylli i veshëve. Akumulimi i dyllit në vesh është gjithashtu një shkaktar i mundshëm i zhurmës në vesh. Për të zgjidhur këtë problem ju duhet që të shkoni tek mjeku specialist i cili mundet që të pastrojë ashtu siç duhet veshin nga dylli i akumuluar. Përdorimi i medikamenteve. Dozat e larta të aspirinës dhe disa antibiotikëve dhe ilaçe gjithashtu kundër depresionit munden që të shkaktojnë zhurmën në vesh. Ekspertët thonë se edhe sëmundjet e këqija munden të ndikojnë negativisht në dëgjim. Nëse vuani nga zhurmat në vesh, ju duhet që të konsultoheni me një mjek për të përcaktuar nëse medikamentet janë fajtor për këtë situatë. Probleme me dhëmbët. Tringëllima e veshit mundet që të ketë lidhje edhe me ndonjë problem të mundshëm me dhëmbët ose nofullën. Nëse tingëllima është shfaqur pas një ndërhyrje dentare, atëherë duhet të konsultoheni edhe një herë me dentistin. Lëndimet në kokë. Nëse tringëllima e veshit shfaqet pas një aksidenti me makinë ose lëndimit të kokës, atëherë kjo mundet që të jetë një simptom e ndonjë problemi me nofullën, kokën ose qafën. Sëmundje të ndryshme. Zhurma në vesh është ndonjëherë simptom e ndonjë problemi mjekësor. Akumulimi jo normal i lëngjeve në veshin tuaj të mesit shkakton tringëllimën në vesh. Hipertensioni dhe diabeti janë identifikuar gjithashtu si shkaktar të mundshëm të tinnitit.
Si të trajtoni në mënyrë natyrale zhurmat dhe fishkëllimat në vesh? Gjatë ditëve të ftohta të dimrit është më së normale që ju të ndjeni një zhurmë të çuditshme në vesh si pasojë e kontaktit me të ftohtin, por nëse ndjeni një zhurmë dhe tringëllim të çuditshme gjatë gjithë kohës, është momenti që ju të shqetësoheni dhe të kontaktoni me mjekun tuaj. Mundet të jetë fishkëllim, gjëmim, kumbim apo thjesht pulsim që e ndjen vetëm pacienti. Kjo gjendje shëndetësore e njohur me emrin tinnitus prek pothuajse 17% të popullsisë në botë dhe mundet të krijohet në veshin e jashtëm, të mesëm apo të brendshëm. Shkaqet e ndryshme të zhurmave në vesh janë duke përfshirë edhe dëmtimin e qelizave të dëgjimit, sëmundjet në zonën e dhëmbëve dhe nofullave, sëmundjet e këqija të dëmtimit të veshit dhe nervit, sëmundjet e zemrës dhe qarkullimin e gjakut, çrregullimet metabolike, sëmundjet e veshkave dhe çrregullimet hormonale e të tjerë. Tinnitusi mundet të jetë edhe pasojë e përdorimit të disa llojeve të medikamenteve. Në qoftë se ju keni një problem të tillë, atëherë ne ju ftojmë të mësoni këto 3 trajtime. Uthull molle. Uthulla e mollës ka në përmbajtjen e saj përbërës të disa llojeve të medikamenteve dhe ajo ka veti antimikotike, antiinflamatore të cilat neutralizojnë agentët e jashtëm që shkaktojnë zhurmat në vesh dhe ekuilibrojnë njëkohësisht të ndjeshëm dëgjimin. Në një gotë me ujë të ngrohtë shtoni 2 lugë gjelle uthull molle, përzieni bashkë me ndihmën e një shiringe, hidhini vazhdimisht gjatë ditës 2 deri në 3 pika ose në momentin kur ju duket se keni fishkëllima ose ushëtima në vesh. Hudhër. Hudhra përmban gjithashtu aletësinë e cila përbëhet nga përbërës me veti antiseptike dhe antiinflamator të cilët absorbohen menjëherë nga qelizat e brendshme të lëkurës dhe timpani veshit. Merrni 2 deri në 3 thelpi hudhra dhe skuqeni me 2 deri në 3 lugë gjelle vaj susami. Pasi të vini re, hudhra ka marrë ngjyrë, hiqeni dhe lëreni vajin të ftohet. Me ndihmën e një pikatorejeshtoni 2 deri në 3 pika vaj në vesh dhe mbulojeni me një nap të ngrohur paraprakisht për 30 deri në 35 minuta. Do të ndjeni një lehtësim të menjëhershëm. Ginger. Vetit antibakteriale të xhinxherit ndihmojnë në trajtimin e tringëllimave të veshit dhe gjithashtu ata luftojnë agentët patogjen që shkaktojnë infeksionin e tij. Komponimet antiinflamatore zvogëlojnë gjithashtu inflamacionin dhe ulin ndjenjën e dhimbjes. Merrni një gotë ujë dhe vendoseni të zihet për 5 minuta. Pasi të shihni bulzat e para të vlimit, shtoni një lugë gjelle me xhinxher pluhur. Pasi ta filtroni, shtoni disa pika në vesh dhe mbajini për disa minuta. Ky trajtim kontrollon presionin e veshit dhe ul ndjeshëm fishkëllimat. Gjithmonë duhet të dini se nëse simptomat tuaja zgjasin në kohë, ju duhet të shkoni me patjetër tek mjeku për të marrë trajtimin e duhur. Dhe gjithashtu duhet të kontrolloni gjithmonë në gjendjen tuaj ngjyrën e dyllit të veshëve, pasi dhe ajo mundet të tregojë shumë për veshët. Mirëpo, duhet të dini se këto informacione nuk kanë për qëllim të zëvendësojnë ilaçet e përshkruara nga mjeku. Para se të përdorni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshillojeni më parë me mjekun tuaj. Nëse ndonjë prej këtyre përbërësve ju shkakton alergji, e mira është që të mos i përdorni këto receta të mjekësisë alternative. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj.
Faleminderit.